Tema e mësimit të sotëm të dashur nxënës është analiza e një vepre arti. Sigurisht është një temë jo shumë e thjeshtë, por temë e cila është e nevojshme që ju ta dini, jo vetëm për kulturë, por të dini, të shijoni, të kuptoni dhe të analizoni një vepre arti. Për ta bërë këtë sa më mirë dhe sa më saktë, ne duhet të kemi disa kushte. Pra, disa analiza një vepre arti mundësohet duke u mbështetur mbi disa kushte. Një ndër kolonat kryesore, pra, është teknika. Kur flasim për teknikën, duhet të kuptojmë se në çfarë teknike është realizuar. Është realizuar pikturuar, realizuar me ngjyra vaj apo me ngjyra akrilik apo me akuarel apo në teknika të tjera të përziera. 2. Kemi temën. 3. Kemi gjininë, është kompozima, është natyre qetë, apo është pejzaj. Kemi atmosferën ose mjedisin, ando analizojmë dritën, si re drita, pikat e ndryqimit të tablos, dhe së fundi dhe ngjyrën. Pra, këto janë kolonat ku ne do të mbështetemi mbi analizën e një veprarti. Unë kam zgjedhur për të analizuar një kompozim të bajam të Gurimadhit me titull Bajram Curi në shpellën e Dragobis. Kjo është një vepër e cila ka qënë edhe tabloja me të cilën Gurimadhi ka mbrojtur diplomën në Rusi, në Shën Petersburg, atje ku ka kryer studimet e larta. Gurimadhi, si që dimë, është një emër i madh në pikturën shqiptare, është një gur themeli në krijimin e artit figurativ pa mosh shqiptar. Teknika, i marim e analizojmë pra, një për një gjithë ato që thamë ne pikat që analizojnë dhe për arti, teknika është ngjyrë vaj, pra, vaj në kanavac, mbi pëlhur. Tema është qëndresa e Bajram Curit, bashkë me luftëtarët e tij që e mbështesin në shpellën e Dragobis e cila ndodhet në Tropoj. Siç e shohim, ky është, më falni, kompozim. Pra, gjinia është kompozim. Kompozim, që do të thonë me shumë figura, do të thonë, ka atmosferë tjetër, ndryshe, merë përsipër të shtjelloj një ngjarje, një histori të themi. Kompozimi është i ndërtuar në disa pika shikimi, si që shohim. Luftëtari në plan të parë me armën në dorë është i parë nga poshtë, pra artisti e vizaton dhe e vendos e pikturon duke qënë poshtë artisti, ndërsa luftëtari sipër në shkëmb. Po kështu edhe për këto dy figurat këtu. Kurse, po të vëmre, Bajram Curi i cili është në qendrë të tablos, është i pa i qik nga sipër, pra kemi dy pika shikimi në këtë kompozim. Një nga poshtë, dhe një nga sipër. Qëllimisht artisti e bën këtë për të diferencuar, për ta vënë më në pa figurën e heroit e qendrës së kompozimit ku që është Bajram Curi. Po të vëmëre edhe ndriçimi që ka, pra drita që rre, që ndriçon Bajram Curin është shumë më e fortë, është shumë e madhe, më evidente. Ai qëllimisht i ka gjetur një robë të bardhë Bajram Curit me qëllim që të evidentohet nga mjedisi dhe gjithë anash mbahet e qetë, mbahet jo me zhurmë që të lexohet mirë figura e Bajram Curit. Mjedisi është i gjithë një pejzazh shkëmbor që nënkupton pozicionin ku ndodhet kjo shpellë. Pra, në mal, në male
dhe malet e Dragobis, ju e dini që janë të famshme për ashpërsinë dhe hierondsinë e tyre. Drita tham rre në mënyrë të veçantë qendrën e kompozimit që është Bajram Curi. Ngjyra. E gjithë ngjyra është e ftohtë e mjedisit e shkëmbinjve. Pra, e gjitha është e pikturuar në blura, pra në ngjyra të ftohta, për të thënë se mjedisi që e rrethonte këtë hero ishte jo dashamirës ndaj tij, sa i takon mjedisi që e rrethonte. Pra, luftrat e mëdha, sepse ai ishte një hero popullor, një hero kombëtar i cili ndërtoi aktivitetin duke mobilizuar gjithë shqiptarët e veriut në luftë kundër serbit. Pra, atmosfera është e ftohtë, por e gjithë figurat njerëzore, gjithë luftëtarët e Bajram Curit në këtë tablo janë pikturuar me ngjyra të ngrohta, me të kuqet e kostumeve, edhe me ngjyrat e tjera, me bezhat, me okrat, me të verdhën e shallit që është kavën në kokë ky malësor, dhe kini parasysh me veshjet kombëtare të këtu, kini parasysh se për të gjithë këto figura, artisti ka mbajtë modele, i ka vizatuar nga natyra. E gjithë pra, kjo elementët e analizës e bëjnë që ne të kuptojmë se që ndodhë në të vërtet. Edhe figura që është me kuriz, që është e parë nga mrapa, është ka krahun si një arkë i cili e lejon pikërisht gjithë torsin, figurën e Bajram Curit të lexohet bukur. Dhe është gjitha në hije figura e malësorit, kurse Bajram Curi është në dritë. Pra, janë që gjitha këto elemente që e bëjnë këto një tablo të zgjidhur në mënyrë perfekte, sa i takon edhe ndërtimit kompozicional, edhe ndriçimit, pra dritës, edhe ngjyrës. Pikturuar me penelata të mëdha, pikturuar me ngjyra të plota dhe me një ngjyrë alla prima që të krijon një kënaqësi dhe flet për një mjeshtri të madhe të këtij artisti. Detyra juaj për herën që vjen është të zgjidhni vetë një tablo, një peizazh natyre qetë apo një kompozim, se në rastin që folëm, të një autori shqiptar. Dhe do ta komentoni, do ta analizoni dhe do mos sillni mua ose me shkrim ose me gojë. Dhe do ta korrigjojmë, do përcaktojmë se si ishte qëndrimi juaj. Deri sot një javë, miru takofshin.